Të ndëruar shikues, mirëmbrëma, jemi përsëri së bashku në edicionin e radhës së emisionit Fokus. Sonte kemi vendosur që të diskutojmë disa tema që kanë të bëjnë me qytetin ton. Jo se kanë munguar ato nga vendi, por se në atë drejtim, java kaluar ishte pak më qetë. Së pari, shkojmë me një mesazh publicitar e pastaj rikthehemi në studio për të vazhduar me temën e parë. Dragi naši potrošači, Top Dom nastavlja sa iznenađenjima. Posjetite nas, Top Dom, sve za vas i vaš dom. Kjo që shihni në foto është ndërtesa e papërfunduar në Kalan e Ulqinit. Ka më shumë se një dekadë gjysmë që qëndron në atë formë dhe apelet dhe tentativat të shumta për ta rënuar ose për ta përfunduar ndërtimin e objektit nuk kanë dhënë asnjë rezultat. Komuna e Ulqinit duket se ka një ide se si mund të dilet nga ky problem. Ndiqni materialin. Komuna e Ulqinit i ka ofruar kompanisë SJ Property që ta blej objektin e tyre të papërfunduar në qytetin e vjetër dhe në këmbim të jap atyre një parcel në Pinjesh ose fushën e Ulqinit. Këtë e ka konfirmuar për vjeshti kryetari i komunës Omer Bajraktari, duke thënë se do të ishte alternativa më e mirë për qytetin e vjetër, ashtu edhe për komunën, e cila do të jepte fund sagës 10 vjeçare rreth ndërtimit të objektit në pjesën jugore të Kalas. Bajraktari tha se javën e kaluar ka biseduar me pronarët dhe u ka bërë të ditur se nuk do të mund të ndërtojnë asgjë në qytetin e vjetër, prandaj kjo zgjidhje është alternativa më e mirë edhe për ta. Ai shtoi se nëse kompania e pranon ofertën, ata do ta hedhin në shqyrtim publik, se cila do të ishte zgjidhja më e mirë për ndërtesën, e cila vazhdon të prish imazhin e Kalas dhe gjithë qytetit. Kompania SJ Property bëri të ditur se ndërtesën në qytetin e vjetër e kanë blerë me synimin për të angazhuar në aktivitete turistike të klasit të lartë, që është ende synimi i tyre. Por duke pasur parasysh barierat administrative që u ngritën pas kësaj, dhe me iniciativë të komunës së Ulqinit, ne filluam bisedimet për një shkëmbim të mundshëm për padundshmërinë në pronësitë e komunës së Ulqinit në parimin e vlerës proporcionale, than nga kjo kompani. Kompania që është regjistruar si pronare e këtij objekti është kompania SJ Property nga Podgorica, e cila është themeluar në vitin 2018. Rastësisht apo jo, vetëm disa muaj më pas, pas themelimit, kjo kompani bëhet pronare e objektit në Kalan e Ulqinit. Por nuk ishte kjo kompani gjithmonë pronare, është mjaft më rëndësi dhe ndoshta interesante të dihet se si ka shkuar e gjithë kronologjia e pronësisë së kësaj ndërtese famkeqe. Në fakt, çdo gjë filloi në vitin 2006, kur familia Zec kërkoi dhe të cilës i u dha leja për ndërtimin e objektit në parcelën në Kala. Në fakt, ata e shitën parcelën pa filluar ndërtimi, e ja shitën kompanisë Ulqin Resort, e themeluar në atë kohë në Kotor, dhe një kompanie të quajtur Butua Resort nga Budva. Këto dy kompanie nisën ndërtimin e objektit, por ndërtimi i nuk shkoi sipas planit me të cilin ishte dhënë dhe leja. Gjithsesi ato investitorët i tejkaluan për masat që ishin të parashikuara me leje dhe në vitin 2009 komuna Ulqinit nuk e lejoi kompanin Ulqin një resort, më thonë nuk i dha leje që punimet të vazhdonin si pas përmasave aktuale. Ajo që është interesant se tani në këtë kohë nuk ishte më pronare kompania Ulqin një resort, por shfaqet si drejtore ekzekutive një person i quajtur Olga Orlova. Person të cilin në Ulqin nuk askush nuk e nje dhe nuk mbahet mend që dikush ta ketë parë ose të ketë pasur kontakt me të.
Kjo situatë zgjat deri në vitin 2015, kur si pronar i gjysmës së pronës, së pronësisë, shfaqet kompania nga Moskva Best Invest. Megjithatë, as kjo nuk zgjat shumë, kur vetëm pas 2 muajve ruset tërhiqen nga pronësia dhe i gjithë objekti mbet në pronësi të kompanisë Butua Invest. Kjo, normalisht, deri në vitin 2018, kur, si që thamë edhe në fillim, si pronare e re e objektit, shfaqet kompania SJ Property. Kjo ishte një përmbledhje e kronologjisë pronësisë të objektit në kala. Ajo që ka mua me shqetson në këtë mes nuk është qëndrimi i komunës, sepse ne jemi mësuar me gafat e komunës, sidomos në kohën kur, në atë kohë kur nuk dihi se kush pinta se kush pagunte. Ajo që ka mua me shqetson me së shumëti është qëndrimi i entit për trashëgimin kulturore, me Selinë Cetin, i cili kompanisë fillestare, e cila kërkoi lejen, ja dha lejen për ndërtimin e objektit, në fjalë, në kala në Ulqinit, normalisht duke respektuar originalitetin dhe duke mos dalë, mos cënuar originalitetin e kala së Ulqinit. Tani, une kam vështir ta kuptoj se cilët janë ato persona, edhe se si mundet që një entë i cili e ka detyrë kryesore të ruaj trashëgimin kulturore të një vendi, se si kanë menduar ato që një objekt i ri në kalanë e Ulqinit të përputhej me originalitetin e kalas 2000 vjeçare. Nuk e kuptoj se si në çfarë mënyre ato kanë menduar se ky objekt nuk do ta ndryshonte originalitetin e kalas. Aq më tepër i ndërtuar në një fush, në një parcel, në një pjesë të kalas së Ulqinit që nuk ishte pa emër. Ajo njihej ndryshe, quhej edhe fusha e topave. Do thotë që vet parcela në të cilën është ndërtuar objekti ka një rëndësi historiko-kulturore. Kështu që për mua, të paktën për mua, por mendoj se nuk jam i vetëm, në një farë mënyre është pakuptueshme se si kjo leje është dhënë në të mos ketë në mes korrupsion. Tani, unë nuk kam fakte dhe nuk dua që të akuzoj askën, por unë nuk e kam të qartë se cilët mund të jenë ato ekspert që e kam bënë një leje të tillë, pa asnjë lloj përfitimi, duke menduar se ky objekt do të mund të përputhej me originalitetin e dhe duke mos cënuar originalitetin e kalas së Ulqinit. Normalisht, prokuroria me këtë çështje nuk është marrë asnjëherë dhe duke pasur parasysh se sa pronar janë dërruar në këto 15 vite, ato të parët me siguri kanë harruar edhe se ky objekt ekziston. E tani, komuna synon të japë një zgjidhje. Si që patet mundësi të shihni në material, komuna Ulqinit u ofron pronarve që shkëmbim të objektit në kala me një pron me vlerë proporcionale në pinjesh ose në fushë të Ulqinit. Tani, me thënë të drejten, unë nuk jam shumë optimist për zgjidhjen në kësaj situate. Edhe sikur pronarët ta pranojnë këtë ofertë. Kryetari i komunës Omer Bajraktari tha se do të hapte një shqyrtim publik në lidhje me atë se cila do të ishte zgjidhja më e mirë për objektin e kala. Me thënë të drejtën, duke marrë parasysh se sa janë njerëzit tonë të interesuar për shqyrtime publike, ky shqyrtim më mirë do të ishte të bëhej në Facebook. Jo se do të kishte ndonjë sugjerim me vlerë, por të paktën pjesëmarrja do të ishte në nivel. Megjithatë, në anën tjetër, përsëri unë jam skeptik në atë se pronarët do ta pranojnë një ofertë të tillë
ndoshta, le ta shohim, por nuk është thënë që ato të mos tentojnë edhe ndo një mënyrë tjetër për të siguruar që ta përfundojnë objektin, ndo një leje për ta përfunduar objektin, ose të sigurojnë edhe ndo një kompensim nga Komuna Ulqinit. E duke marrë para, normalisht ma angjyqësore, duke marrë parasysh atë se Komuna Ulqinit rallëherë fiton ndo një lëndë gjyqësore në gjykatë, atëherë nuk është të thënë që ato të dalin më të fiturit nga e gjithë kjo situatë. Publicitet. Shia parë që ndjeni, mund të bëj ditën më të mirë. Filoni ditën tuaj me një shije të mrekullueshme, kokër për kokër, tradicionale. Tani kemi një temë që është më aktuale se të gjitha. Sot filloi viti i ri shkollor. Në bankat e shkollave fillore dhe të mesme në Maltezi ulën në plot të 94.000 nxënës. Ky numër mund të duket i lartë, por situata nuk është as pak mirë. Në fillim ndiqni materialin. Sot filloi një vit i ri shkollor për nxënësit e shkollave fillore dhe të mesme për 94.000 nxënës të shkollave në të gjithë territorin e Malit të Zi. Ekipi televizionit Teuta vizitoi shkollën fillore Marshall Tito, ku bisedua me drejtoreshën e kësaj shkolle, Zonja Medina Çoba, ku na informoi për vitin e ri shkollor 2022-2023. Si pasaj, vitin e ri shkollor do e ndjeke 1333 nxënës të regjistruar deri më tani, ku edhe sot gjatë ditës ka pas regjistrime të reja. Në këtë shkollë ku mësimi zhvillohet në dy gjuhë, atë shqipe dhe malazeze, ku prej tyre 841 nxënës e ndjekin mësimin në gjuhën shqipe, ndërsa 495 nxënës e ndjekin në gjuhën malazeze. Atëherë, sa i përket regjistrimit të nxënësve në shkollën Marshall Tito në Ulqin, dukshëm është rritur numri. Ndikur rreth 30 sa nxënës më tej për në krasim e vitin e kaluar, kështu që gjithsejt janë 1336 nxënës të regjistruar sipas statistikës deri para dy ditëve, kurse edhe sot kemi regjistrime të reja dhe vazhdojnë të vinë nxënës të ri, si fillestar ashtu edhe të klasave tjera. Shkolla që në dy gjuhë vijohet, gjithsejt janë diku rreth 495 nxënës që vijojnë mësimin në gjuhën malazese dhe 841 nxënës në gjuhën shqipe. Nga fillestarët shënon numri 151 nxënës që këtë vit janë fillestar, nga cilët janë 56 në gjuhën malazese dhe 95 nxënës në gjuhën shqipe. Sigurisht vazhdon ala ka interesim dhe gjithnjë janë përgatitje të dokumentacioneve të disa nxënësve tjerë që janë paraqitur për t'u lajmëruar. E që mungojnë dokumentat si arsye shpërngulljes nga qytetet tjera. Si pas kalendarit shkollor për vitin 2022-2023, viti akademik përfundon me 13 qershor të vitit vijues, ndërsa përfundimi zyrtar i shkollimit për nxënësit e klasave të fundit është me 19 maj të vitit vijues. Tani, çdo gjë është gati për fillimin e mësimit dhe pas dy viteve pandemi, duket se situata po kthehet në normale. Megjithatë, ekziston një fenomen i cili mund të krijoj më shumë probleme se sa vetë pandemia. E thash në fillim se numri i nxënësve që këtë vit ulën në shkollat e mesme dhe të fillore është rreth 94.000. Faktikisht, ky numër mund të duket si shifër e lartë, por le të shohim pak se si ishte në vitet e mëparshme. Nëse e krahasojmë me atë para 10 viteve, do të thot me vitin 2010-2011, ky numër është për 9.000 më pak nxënës. Në vitin 2010-2011 në shkollat fillore dhe të mesme u regjistruan rreth 103.000 nxënës. Ndërsa nëse shkojmë edhe më pas, në kohë, në vitin 2000-2001, sipas statistikave të Monstat, në shkollat fillore dhe të mesme ishin të regjistruar rreth 107.000 nxënës.
Çka do thot kjo? Kjo do thot se në 10 vitet e fundit numri i nxënësve të regjistruar në shkolla është për 9000 me ulët, ndërsa në 20 vitet e fundit është për 13000 me ulët. Normalisht që ajo çka bie në sy në këtë mes nuk është vetëm trendi i rënjes së numrit të nxënësve, por edhe përkeqësimi i vetë trendit. Nëse dëgjuat me vëmendje prej vitit 2001 deri në vitin 2011, rënja e numrit të nxënësve ishte 4000, nga 107 në 103000, ndërsa nga viti 2011 deri në vitin 2021 kjo rënje është 9000. Dhe më thënë, është më shumë se dyfishuar. Dhe për dy dekada, numërin nxënësve në Maltezi, në shkollat e mesme dhe fillore, nga 107000 që ishte në vitin 2001, ka rënë në 94000. Cilat janë arsyet? Arsyet janë të shumta, por normalisht një prej arsyeve kryesore është emigracioni, sidomos në Ulqin dhe vendet e tjera në Maltezi, ku jetojnë pakicët. Mund të shihni në ekran të dhënat me vite që nga viti 2000 deri në vitin 2021. Tani, cilat do të jenë pasojat? Nëse kemi shumë arsye, edhe pasojat do të jenë të shumta, sidomos në aspektin ekonomik. Besoj se të gjithë keni dëgjuar ose keni pasur mundësi edhe ndoshta edhe vetë ta provoni se në vendin tonë tashmë është shfaqur mungesa e fuqisë punëtore. Dhe mendoj se nuk është asgjë e jashtëzakonshme të thuhet se një gjë e tillë edhe mund të pritej. Këtë proces janë duke kaluar, e kanë kaluar vendet e tjera, janë duke kaluar vendet e tjera, normalisht që tani radha është tek ne. Arsyet për këtë thash, një nga arsyet kryesore është emigracioni, largimi i njerëzve për në tregjet të cilët ofrojnë kushte më të mira të punës. Malizi dikur kishte fuqi punëtore, bile edhe eksportonte fuqi punëtore, por çka ndodhi? Kriza ekonomike, kur punëtorët ishin, punëdhënësit nuk i paguanin, tani që ndoshta dhe duan t'i paguajnë, tani nuk kanë se ku t'i gjejnë, dhe globalizimi ka krijuar edhe globalizim të tregut të punës. Nuk jemi më në situatë kur një i aft për punë i duhet të punësohet në vendin e vetë, sepse nuk ka ku të shkoj. Kjo më nuk është e vërtet, sepse ka mundësi që të shkoj në vendet e tjera edhe të kërkoj punë. Nuk e di nëse ku u ka ikur lajmi, apo a keni lexuar, se në drejtim të entit për punësim të Malit të Zi, kanë filluar të vinë oferta të ndërmarrjeve nga Austria dhe vendet e tjera, të cilat kërkojnë punëtor për sektor të caktuar, me paga që janë 2 herë ose 3 herë më të larta se në vendin tonë, duke ofruar edhe bonus e shtes, vetëm se si ti tërheqin punëtorët. Dhe ky është një trend i cili nuk ka filluar tek ne, ka filluar në vendet më të industrializuara. Ata kanë zgjedhur këtë problem duke marrë punëtor nga ne, nga vendet e rajonit, ose nga vendet e tjera. Ne nuk mund të zgjidhim këtë problem për arsye se ne kemi ekonomi e cila nuk tërheq fuqi punëtore, por përkundrazi e eksporton fuqin punëtore. Njerëzit ton largohen sepse mund të gjejnë kushte më të mira diku tjetër. Ne nuk kemi ekonomi e cila mund të thith fuqi punëtore. E atëherë shtrohet pyetja. Nëse jemi ekonomi e cila nuk kemi fuqi punëtore dhe nuk mund të tërheqim fuqi punëtore, si mendojmë ne të zhvillojmë vendin, të zhvillojmë Ulqinin në këtë situatë? Cila do të jetë ajo fuqi punëtore, cila do të jenë ato njerëz të cilat do të punojnë për zhvillimin e qytetit? Unë nuk e kuptoj se cila është strategjia e qeveris, asaj të mëparshmes, kësaj aktuale, ose cila do tjetë asaj të ardhmes, për të rregulluar këtë situatë, për të gjetur një zgjidhje. Por me të thënë të drejtën, unë nuk jam optimist, sepse duke parë mënyrën se si reagojnë politikanët tanë, qëllimi kryesor i tyre është punësimi i aktivistëve në administratën publike. Dhe kjo, jo vetëm që nuk i ndihmon ekonomisë,
Përkundrazi nuk sjell asnjë benefit dhe nëse vazhdohet në këtë form, skenari i Greqisë. Jo vetëm që nuk do të jetë diçka që duhet anashkaluar, por do të jetë i pashmangshëm dhe ndoshta nuk do të jetë as më i keq. Natën e mirë.